përgjel brimin e ratë parë. Në infrastruktur kryesisht në rrugë, që Beratja qytet me një rrugë dhe janë, realisht është po ndërtohet kjo këtu, po zgjatë shumë. Bujqësin. Sepse bujqësia janë të gjithë të varfër edhe nuk ka mundësi që të marim frymë. Në turizm. Pse? Po aty janë të ardhat në shumë da. Në pjesën e lumit, që është kryesoria, se idhen me të urina, është shumë indotur, e kjo është pjesë kryesore, besoj, që mund si edhe ndojnë së mundje, ose diska tjetër. Unë them pra ta njëzë që janë pa punë, për të rindë, që rinë rrugëve. Besoj në turizëm, dhe këtë rindë, po duke përmirësuar kushtet e qytetit, pastërtin edhe rrugët, këtë ndikon të në turizëm edhe të rindë normalisht, se jemi ardhme. Berati kam shumë nevojë investim të fëmijët, njerë se s'ka asë një këtë lojrash. Zëri juaj vlen. Prioritetet tuaja sjellin ndryshim në vendimarrjen për buxhetet bashkiake. Merrni pjesë në takimet e Këshillit Bashkiak. Ato janë të hapura për të gjithë qytetarët. Oraret i gjeni të afishuara në faqen e internetit të bashkisë suaj. Bëhu qytetar aktiv. Të hedhim dritë mbi shpenzimet publike.